Nëse vuani nga tensioni i lartë, menjëherë konsumoni këto nëntë ushqime. Ja përse. Hipertensioni është një nga sëmundjet më të përhapura në botë, kjo për shkak të stilit kaotik të jetesës dhe mënyrës sedentare dhe mungesës së aktiviteteve. Ndryshimet në stilin e jetesës janë shumë të domosdoshme për të ndihmuar në një menaxhim më të mirë të problemeve që sjell hipertensioni në organizmin tuaj. Por cilët janë faktorët kontribues që nxisin? Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Një rritje të papritur të hipertensionit dhe çfarë duhet të konsumoni në këto raste për të mbrojtur shëndetin, për të evituar komplikacionet dhe për të nxitur gjithashtu një mbrojtje më të mirë kundër këtyre shqetësimeve. Disa prej shkaqeve ose faktorëve më të zakonshëm që kontribojnë në rritjen e tensionit të gjakut janë mbi pesha, faktorët genetik, pirja e tepërt e alkoolit, sasia e lartë e kripës, mungesa e aktivitetit fizik. Faktorët të tjerë janë për shembull stresi, përdorimi i medikamenteve të ndryshme, dhimbjet dhe gjithashtu edhe sëmundjet të ndryshme që i kanosen veshkave tuaja. Tensioni i gjakut rritet sepse me temperaturat e ulta ngushtohen enët e gjakut dhe qarkullimi gjithashtu bëhet akoma më i vështirë. Ndaj për të mbarvajtur më mirë shëndetin tuaj, duhet të merrni disa hapa baz, të cilët do ju ndihmojnë gjithashtu në përmirësimin më të mirë të hipertensionit. Në këtë video, sipas Eating Well, do të rendisim përfitimet kryesore të ushqimeve dhe si ndikojnë ato në menaxhimin më të mirë të problemeve të hipertensionit. Nëse jeni një person që vuani shpesh nga këto shqetësime, mos nguroni të shtoni në dietën tuaj limonin. Limoni është një nga recetat më të mira kundër problemeve që sjell hipertensioni në shëndetin tuaj. Ai bën enët e gjakut më fleksible, ndërkohë që përmban vitaminën C, eliminon gjithashtu edhe problemet e radikaleve të lira. Limoni do të ulë nivelin e triglicerideve, gjë që mund të ndikojë tek mëlçia, shtimi i peshës dhe gjithashtu ndikon te tensioni i gjakut. Ndaj nëse doni të menaxhoni këto komplikacione të shëndetit, mos nguroni të keni pjesë përbërëse të dietave tuaja limonin. Në dietën tuaj mund të shtoni gjithashtu edhe hudhrën. Hudhra do të qetësojë gjakun, stimulon gjithashtu acidin nitrik. Ekspertët rekomandojnë 1 deri në 2 thelbi hudhër të shtypur me dorë. Shtypja çliron substancat që përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe ulin gjithashtu edhe problemet e shëndetit të dobët të zemrës. Nëse vuani nga hipertensioni, një frut shumë i rëndësishëm që mund të shtohet në dietën tuaj është gjithashtu edhe konsumi i bananeve. Banania është një nga burimet kryesore të elementeve të kaliumit, që do të zbusë kështu edhe efektin e kripës së tepërt në organizmin tuaj. Ekspertët rekomandojnë ngrënien e të paktën 1 deri në 2 banane çdo ditë. Kjo për të përmirësuar nivelin e shëndetit dhe për të evituar gjithashtu komplikacionet e tij. Shtimi i produkteve natyrale siç është banania në dietën tuaj ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë kundër problemeve që sjell hipertensioni në mënyrë të pakontrolluar në dietën tuaj dhe aktivitetet tuaja ditore. Selino. Substancat përbërëse të selinos që qetësojnë muskujt dhe arteriet do të lehtësojnë gjithashtu edhe qarkullimin e gjakut. Ekspertët kanë rekomanduar se ky produkt mund të ndihmojë gjithashtu edhe në uljen e niveleve të stresit, të ngurtësojë enët tuaja të gjakut dhe të rrisë gjithashtu përfitimet më të mira kundër problemeve që sjell hipertensioni në organizmin tuaj. Ekspertët rekomandojnë se përveç dietës, duhet të konsultoheni me mjekun tuaj përkatës për të bërë një përzgjedhje më të mirë të ushqyesve të duhur dhe të menaxhoni më mirë problemet e hipertensionit. Nëse tensioni i lartë i gjakut nuk menaxhohet si duhet, atëherë mund të rriten shkaqet për inflamacione të ndryshme dhe të ndikojnë drejt për së drejti gjithashtu në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Nëse jeni një person që vuan nga hipertensioni, duhet të tregoheni më të vëmendshëm dhe më të kujdesshëm me atë që shtoni në dietën tuaj, pasi është mënyra më e mirë e menaxhimit të komplikacioneve të ndryshme të një organizmi vërtet të dobët. Presioni i lartë i gjakut është një sëmundje e cila mund të jetë e heshtur për një pjesë më të madhe të jetës. Ndaj edhe mund të nxjisë edhe probleme më të mëdha të shëndetit tuaj
nëse nuk trajtohet dhe nuk menaxhohet ashtu si duhet, edhe të konsultoheni me eksperti. Një numër i madh i njerëzve janë diagnostifikuar, por të tjerë kanë hipertension dhe nuk e kuptojnë atë. Tensioni i lartë i gjakut mund të mbahet nën kontroll përmes një diete të mirë, stilit të duhur të jetesës, gjithashtu edhe në kontrolle të rutinë më të shpeshta. Është e rëndësishme që her pas here të konsultoheni me mjekun tuaj, të bëni një përzgjedhje më të mirë të dietës suaj ushqimore, për të ndihmuar shëndetin tuaj kundër problemeve të hipertensionit dhe për të ndihmuar gjithashtu në një menaxhim më të mirë të shëndetit në mënyrë të përgjithshme. Sipas Eating-Well, në këtë video do të rëndisim disa nga produktet më të mira ushqyese, të cilat mund të ndihmojnë në vazhdimsi të dietës suaj në një menaxhim më të mirë kundër problemeve të hipertensionit dhe gjithashtu sjelljen e rezultateve konkrete pozitive në betejën kundër këtyre shqetësimeve të pakontrolluara. Ekspertët tregojnë se një produkt shumë i rëndësishëm që mund të shtohet në dietën tuaj është edhe rrushi. Në temperaturat e larta të verës, rrushi ndihmon gjithashtu në uljen e problemeve të hipertensionit dhe mund të jetë një aleat shumë i mirë ushqyes në rastet tuaja specifike, duke i dhënë atij të gjithë elementët mjaft të rëndësishëm në menaxhimin e komplikacioneve dhe rezistencën më të mirë të shëndetit tuaj në tërësi. Rreth 10 deri në 20 kokra rrush, sidomos gjatë verës, janë një përzgjedhje shumë e mirë për të nisur ditën dhe për të mbajtur larg inflamacionet. Ekspertët e Healthline citojnë gjithashtu se përveç rrushit, në vaktet tuaja ditore mund të shtoni edhe produkte më natyrale, siç është edhe peshku. Duke filluar nga trofta deri te salmoni, të gjitha llojet e peshqve janë shumë të rëndësishëm dhe mund të shtohen pa problem në vaktet tuaja ditore. Kështu ndikimet që do të sjellin në organizëm do t'i shndrojnë ato në një prej produkteve më të vlefshme ushqyese dhe menaxhuese më të mira. Një racion peshk të paktën një herë në 3 ditë do të pasurojë trupin tuaj me yndyrna omega-3, shumë të rëndësishme këto për mbarvajtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Ndaj përfitoni nga rasti dhe shtoni peshkun e freskët në dietat tuaja ditore. Gjithashtu bananet mund të jenë një nga ushqimet më të rëndësishme për të rregulluar tensionin, pasi ato përmbajnë nivele të mira të magnezit, gjithashtu edhe nivele shumë të mira të kalciumit. Një frut që jep të dyja lëndët ushqyese për menaxhimin e këtyre shqetësimeve. Ndaj konsumi i tyre me kujdes dhe në sasinë e rekomanduar ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për të nisur ditën dhe për të mbajtur larg problemet e hipertensionit. Hudhra. Hudhra ka efekte të mira nëse dëshironi të ulni problemet e hipertensionit pasi është e pasur edhe me element që relakson enët tuaja të gjakut. Hudhra përmban një përbërës të quajtur alicin, i cili gjendet tek pjesa më e madhe e produkteve, të cilat përdoren për menaxhimin e problemeve të hipertensionit. Nëse doni të shtoni hudhrën në vaktet tuaja ditore, si fillim e coptëzoni e lini për 10 minuta dhe më pas mund ta konsumoni në forma të ndryshme për mbrojtjen e shëndetit. Duke u bazuar më mirë në një ushqyerje të shëndetshme, do ta keni më të lehtë të mbani nën kontroll problemet e hipertensionit. Kjo gjithashtu është mundësia më e mirë e trupit në betejën kundër këtyre komplikacioneve dhe do të nxisin gjithashtu një rezistencë më të mirë kundër problemeve që sjell hipertensioni. Tërshëra. Tërshëra është shumë e pasur me element të lartë të fibrës, që mund t'i japin një mbrojtje më të mirë të shëndetit dhe t'ju mbajnë të ngopur për pjesën më të madhe të ditës, duke frenuar kështu dëshirën për ushqime jo cilësore. Nëse e mbani tërshërën në ujë gjatë gjithë natës në mëngjes, do të përfitoni elementet e saj të fibrës dhe do ta keni më të lehtë të mirëmbani nivelet e hipertensionit dhe të evitoni rritjen e tij. Kosi. Kosi dhe qumshti janë burime të shkëlqyera të kalciumit, një prej mineraleve më të nevojshme për uljen e presionit të lartë të gjakut. Shtimi i kosit në vaktin e parë të ditës këshillohet të jetë një përzgjedhje shumë e mirë në betejën kundër hipertensionit. I kombinuar me fruta të stinës ose edhe me mjalt, do të shtojë më shumë vlera për organizmin tuaj. Ndaj mos nguroni ta bëni pjesë përbërëse të dietave tuaja, duke ditur edhe këto veti të tij ushqyese në menaxhimin dhe lehtësimin e problemeve që sjell hipertensioni në trupin tuaj. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj
ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.